Përshëndetje shikues të Radio Televizionit Kosovës dhe emisionit në ZOA, me që kemi nisur muajin dhjetore, dim që po afruemi nga dalë, tek festat e fundvitit, festat të cilat na mundsojnë që edhe ne të përgatisim emisione argëtuese. Ajo se çka di të themë se Radio Televizioni i Kosovës edhe këtë vit po përgatit një program shumë të pasur festiv. Dhe çështë e veçanta në ZOA në këtë edicion do të jetë shumë i veçantë. Kështu që mbase në edicionet e ardhshme do të zbulojmë pak nga edicioni festiv i emisionit në ZOA. Po Egzona, po si era është një gjë e sugjerojmë që nga data 31, 1, 2 dhe 3 do të ketë një emision të pasur kulturalisht, muzikalisht dhe pa diskutim që nuk do të mungojë humori, e ndër të tjera ju sigurojmë që emisioni ZOA është duke bërë përpjekjet që të ketë artistët më të përfolur dhe më të mirë që kemi, kështu që në natën festive kur do transmetohet emisioni ZOA, mos e humbisni pasi që do të jetë një program fantastik. Kemi fillu herët me reklamu programin, po... Ma mirë herët se vonë. është të rëndësishme që nuk duhet me humë kë program, sepse si që tha, natyresh nuk mundet me ndodhë ndryshe emisionin në ZOA, me i pas mësafirët më në ZOA. Absolutisht, po. Do të flasin sot me... Kemi dy mësafir, po e zbulojmë. Pjesën e parë dhe dytë programin, pjesën e parë do të flasin për mini maratonën humanitare Vrapo Babadimën, ndërsa në pjesën e dytë do të na vi Art Lokaj, një nga rokerët më të mirë dhe më të talentuar që kemi. E tani është momenti që të ftojmë kolegën tonë Enkelida Gegollaj për të komentuar InstaPace rubrikën tonë dhe të shohim se çka ka për zgjedhur, cilat janë lajmet që do të diskutojmë vetëm pas pak. Enki me neve. Takojmë pas pak. Jemi sërish bashkë dhe tashmë me ne në studio është kolegja jonë Enkelida Gegollaj. Enke, kënaqësi pas sërish në emisionin ZOA. Kënaqësia është e imja, si gjithmonë, me qenë bashkë me ju këtu edhe me shikuesit e Radio Televizionit të Kosovës e posaçërisht të emisionit në ZOA. Qa kena përgatit sot? A, fillimisht, për gjithë shka. A kem lajmet bëllshme? Bëllshme, arber. Po, fillimisht, Instafesin e kësa jove, e nisim me një lajmë, me cili nga brekur të gjithë. Por që fatmirësisht u finalizua me sukses. Gjatë këtyre ditve, aktorja e një orë shqiptare, Adriana Matoshi, një gjithësisht edhe deputetja e Parlamentit të Kosovës, përmes një postimi në Facebook, në lajmëroj se pas 9 ditëve shërim, do t'i duhet të balavaqoj për sëri me sëmundjen që dikur e kështë impostur. Përmes një postimi në Facebook, ajo të regonjë si është rëkëtyrë sërish të muri në tru. Adriana mundohi të bënd të thirje që ta duam jetën të luftojnë për shëndetin tonë. Ajo gjatë ditës e mërkure i është nështruar operacionit dhe është kryer me sukses. Këtë e kam bërë të ditë. Kjo është më rëndësishmja. Që ka përfundu me sukses, Adriana, si pas burimeve tona dhe miqve tonë për bashkët, është mirë, kjo ka rëndësi, për me e përkroa moralisht kështu Adrianën, me i tregu që e duam edhe dëshirojmë që të kryetë sa më e fort, shumë shpejt, gjatë javës ka pas edhe një poshë. Hanën ka qenë një mash. Nga miqë të saj, aktor, këtyra publike. Këtyra ndryshme publike, për t'ja të reguar Adrianës se me të vërtet e vlerësojnë edhe e duam edhe pozitivitetin e saj edhe gjithë energjin që ajo na e sill. Në kohën kur ajo ka pas mos shumë të nevoj për përkroje, ka gjithë mundësin që me na motivu gjithë neve, duke na thënë duaj në jetën, duaj në njëri tjetrin, sepse shëndeti është primar edhe gjitha tjerat janë sekundare, ndoshta edhe të parëndësishme, një... Përqafem shumë i matë për Adrianën, sepse është mike e juna, po? E presim atë furë se kur Adrianën. Shembulli më i mirë që duhet ndjekur, pa diskutim është Adriana Matoshi. Adriana ne duhem shumë, duhem fort, të gjithë kemi qenë me tyë dhe urojmë që kjo të tjetë hera e fundit e të të vazhdosh punën tënde si aktore me projekte të të mëdha, me rolet që vetëm të dinë një sjellë në mënyrën më të mirë të mundshme. Adriana, nga emisionin ZOA, shërim sa më të shpejt edhe të shohim prapë qoftë në teatr, në ekran, aty ku ta do zemra aty. Edhe me shumë shpërblime, se Adriana i kemi e kërtu se shumë shpërblime. Adriana i ten kufit, gjithmon, i ka ty gjithmon kufit dhe ka qenë gjithmon
ajo grua e fortë që i ka dalë në banë gjitha Gjoana dhe Adriana, dojmë fort. Po vazhdojmë me publikimet e kësa jove, Getin ju ka lansuar këngën e ti më të re të titulluar Real. Po Enki, dëgjova këngën e pash projektin, një projekt fantastik, The Real, i realizuar në studion e Is Good Music, dhe si kemi mësuar dhe kemi pa ndër vite, Getin ju asë njëherë nuk e haron vështërsi që i ka pasur gjatë viteve karierë që i ka, edhe të regon për sakrificën dhe punën e paljoshme që ka bo për marri diri këtu ku është. Ndër të tjera është vlen të teksohet që Getinjo ka pas momente që ka dash në lënë muzikën, edhe nuk e ka pas në mbështetjen që a realisht sot dhe këzon. E shprehin edhe në tekstet e tyre, qoftë Getinjo, qoftë muzikë, por ajo që e bukra gjësaj është që tash janë nga artistët më të kërkuar dhe më të paguar në tregun shqiptar, e dim që muzikë është duke punuar, komesjel, së fundmi edhe albumin e ti, gjithashtu dhe Getinjë është duke punuar në albumin e ti, ne jemi duke insistuar që Getinjën me pasë mësafirë në njerën nga edicionet më të mirat emisionet të nëza, dhe shpresoj që do të pranoj pirjen ton, edhe që shtë duke egzona Kanga The Real. Unë Kangën edhe klipin përdu me vazhdu me ndëgju edhe pak me shikuesit e emisionin nëza, sepse si që të edhe te, Getinjë njët prej rap artistve Real që është, në tregun muzikore dhe vazhdimisht të regon për njërën qështë e kanë fillu muzikën. Kështu që gjithë shka në tekstet e Getinjo të thuet se është reale, ashtu si që paracitet edhe aj me titujt e kongës. A dim që më pëlqenë realisht e Getinjo dhe mozi kër i takojnë në për koncerte, në për mbramje, gjithmonë vazhdojmë mua betin aty ku e kemi lonë dhe asë njëherë nuk i harrojnë ato problemet, ato vështërsit që kam pasë. Kjo ndoshtë arbër i ka bu ata matë veçanë, sepse nuk e kanë harru asë njëherë prej qysh kam fillu. Absolutisht. Për kundër shumë ndoshtë prej atyre që i harrojnë hapat e parë, se qysh sa vështërsi kam pasë karierë. Këta të dy gjithmonë kanë ndoshtë me i arrikujtu publikut, fansave tyre që nuk është letë me arritë. Edhe më vjen mirë që janë prej artistve që e kanë rrujt modestin, pavarësisht viteve, pavarësisht famës, pavarësisht asoaj se qka kanë arrit në muzik. Ata janë kritisht, janë ashtu si që kanë qenë dikur, kështu që kjo është e rëndësishme. Po vazhdojmë e ndëgju nëse nuk i qka tjetër në shtu, po e ndëgjojmë vetëm për pak qaste këtë projekt ri dhe këthejemi me lëarmin tjetër. Nuk është shumë i trendi, kom pozesh 50 cent, asë si ku 50 cent, shepi vetën një të në tërë. E këzona nuk dija mujte me kap, një nga vargjët e tekstit të të ashtë jo me mirë, sa dhe vetë jam kopion. Doan, nga ishte e pika. Bravo, Getinjo, tu e u gang, fantastike. Getinjo një për lirikat e ti. Absolutisht. Pas Getinjo është navi artistja Tajna, e cila ka publiku këngën e parë në tërë të albumet të soaj të parë. Tajna i ka kësoj radhe, ka këndu heroinave shqiptare. Disa prej tyre janë Bretresha Teut, Majlinda Kelmende, Shote Galica, Marigonën, Nizhmije Pagarusha, Elena Gjika, e shumë të tjera. Një këngë, një intro në fakt, interesante, dhe nga ka të regu që Tajna përna vjen pak po, më ndryshe dhe është rëndësishme që u këthy, aty ku e kemi njohë. Kushia e femrës, po ju këndon femrave që kanë lonë gjurë në trojet shqiptare. Lusim regjin. Jena kom kus që në fillim të rëm të uta Kelmen të kam pru në orën prej sajën tuta Qote galica unë izmeni kom qëbur nukta Ju cës dar për dar këse tuta handar dhe të buta Fantastike, fantastike Tajna. Pas që duket me shumë stil, duket shumë bukur Tajna. Album, më postaroj me cek që album pas albumin. Pa tjetër, dhe ajo që veçan Tajnën është lirika dhe mënyra që ishe interpretën lirikën, ndër të tjera është mujta me dëgju që kishtë edhe triol. Triola është një metodë të repuarit, kur duhet t'i reposh në tri takte fjallë shpejt, po kjo është pak ma thellë. Nord muzikës, do t'i mësoj. Nord muzikës, t'atë kërgemi, diskutojmë bravo Tajna, suksese fantastike Tajna. Po vazhdoj me Angelina Dërgjonaj dhe Flori, nga kanë cilë një bashkëpunim. Dy bashkëpunime. Dy bashkëpunime në një këngë. Këtu folik zona. Po, këtu folik zona. Si që dhem, Flori mu ma jesi pas një kohë shumë të gjatë, pas një pauzet gjatë, që nga ka mungu po besoj shumë këngë të ti, është rikëthyrë, një përpasi për publikun, me këngëtoaren Angelina Dërgjonaj, që nga kanë cilë dy këngë. Dy në një. Dy në një. Që të dyja janë të zhanërit R&B dhe janë të realizuara nga Flori, me muzikë të Florit dhe tekst nga Florin, dërsa për videoklipin është për kujdesur Imagine Films.
Angelina njihet që po bën karrierën e saj për te kufive, ajo zakonisht këndojnë në këngë në gjuhën angleze, por këtë këngë, këto dy këngë, ka kënduar në Shqip dhe ka falendëruar bashkëpunëtorët e saj për këtë dhuratë, sepse në ditën kur është bërë edhe publikimi i këngëve, Angelina ka festu ditëlindjen e saj, kështu që e ka shpenzuar po më duket një arsye të mirë dhe të fortë për me bindë Florin të rikthehet në muzikë. Dy super këngë, tha dhe Enki, janë balad të zhanrit R&B, edhe që dy ai kom dëgju me një realizim fantastik, unë e kam Florin kështu favorite prej gjithë artistëve, edhe kështu pyu të regoj që gjithë natën i kom pas në repeat dy këngë. Gati, kom arrit me imsu, kështu që a po doni me ndëgjua me kënduane? Po nuk kam më mirë. Si të duash. Okej, e bukur kja, po për dëgjojmë një, he? Ma mirë, për dëgjojmë. Ma mirë, për dëgjojmë edhe për mbyllim, po pësaj është lajmë i fundit, apo jo, Enge? A, jo, kemi edhe një lajmë. Kemi edhe një lajmë tjetër, okej, për dëgjojmë Florin pak me... Me të dëshim ata që jetën nuk jadë më të regu si drejt pas ka morë Florin. Audio Florin. Dhe për ty kështë ndihu Përgjigjen nuk e qenj Am ke menu, am ke haru Am ke lonon ashpek të mu Kajin deri shëndek Lajmi fundit, po vazhdoj me këngëtaren Yll Limani, cili ka paralajmua një EP, e cila do të publikohet me datën 5-10 EP-ja përmban titullin Lësha e Zonin dhe përmban dikun afër 5 këngë. Ylli përmes rrjeteve sociale ka bërë publike. Në bazë të shkrimit, Limani thot se ka të bëj me një dashuri në të kaluaren, por e cila nuk gjendet më. Duhet theksu që Yll Limani ka pak dit, pak javë që ka lancuar edhe projektin e tij të fundit në bashkëpunim me Ermal Fezullahun, një këngë interesante, më shumë e stilit të yllit sesa të Ermalit. Po që Ermal Fezullahu si gjithmonë shuhet për mënyrën se si adaptohet bashkëpunimeve, qoftë me rap artist, qoftë me këngëtare popullore, femna, qoftë me Yll Limanin. Domethënë është një djalë super universal edhe një këngë fantastike nga dyshja Yll Limani dhe Ermal Fezullahu. Kur flasim për yllin, po du me lexu një pjesë të njoftimit kur ka të regu se po vjen një pia Lësha e Zonin. Ka thënë, për fund, falënderit ty që disa vite më parë më frymëzove për këto këngë që do i publikoj. Ja jo që irdhe e najte shkurt një jetën temë, po këto këngë kanë me jetu për gjithmonë. Me këtë ka të regu se gjitha këngë i ka dedikim për dika. Dikën nga jeta e ti që ka qenë në të kaluarën. Jo, e rëndësishmë është dashuria parë harohet kur provohet dashuria e dytë. E dashuria është si kafja, herë i thërë ëmbël për gjithmonë e zezë. Arber, këto Arber ka me të bo virali në TikTok. A në tha është e rëndësishme, a në shumë është e rëndësishme. Po, fra. Nuk ka tjera, po ullë qaj e zonin, qaj gënjështare vonë qka nëse. Jonë tituj të kongve, këtu po isho në profilin e yllit. Të cila do të publikohen nesër. Të djelën. Kështu që mezi po presi me i dëgju edhe baljadat e radhës. Nga i tia qaj e zonin. Edhe e zona, kështu të shkua e përshtach me shi, me borë. Gjitha kushtet, vish me i bërit. Po a idealja për me vujtë, kështu që ju që jeni... Por nuk do të vuajmë, sepse jam festat e fund vitit, edhe kjo muaj do tjetë kështu i harashëm. Po ka më mirë se me festu të vujtë, kështu që të gjithë ju që vuani, dhe gjoni ju Limanin. Kanë fantastike, nga yli. Qa pyrje. Enke, falimderit. Po më duket ka që janë më lojme. Enke, sinqerisht falenderojmë për këto lojme interesante që diskutum bashkë, shikues o dashur vetëm pas pak këthehemi me mysafirin e parë për sonte. Ka të bëj me një fushatë interesante, kështu që qëndroni me ne. Jemi sërish bashkë në studio dhe tani është kuat të flasim për një ngjarje e cila është bërë tashmë tradicionale në vendin tonë. Me zë e presim kështu fund vitin për 100 pjesë e kësaj ngjarje, bëhet fjalë për Vrapo Babadimër, mini maratona humanitare e cila këtë vit shënon edicionin e 6 të saj. Kjo ngjarje është bërë e njohur edhe për te kufive, por për të folur për edicionin e ri, e kemi në studio të ftuar organizatorin e saj, Jusuf Islami. Cuf. Mirë se jetë, është nga cimit pas gjithmonë në emisionin tona. Fanë bjerës, mirë se ju gjeta dhe shumë fanë bjerët për ftesën që ma këni bërë të gjithdo vjetë.
nuk mungoj në emision të ju edhe për promovimin që bënit vazhdushëm të maratonës. Së mujme përbjull na vitin pa fol pak për vrapove vadimëm, shtë që kemi pjesë, kemi kalendar aty, dhe në e tyri mujë në djetë. Knaci, knaci, jashtë të modhe, me që në shatë të parë. Kemi qenë pash për edicionit parë, sa shpejt kalun vitet, shumë. Është edicioni i gjasht. Është i gjasht i mirat, po. Qysh për i kujton këto vitet dheri ta që kanë kalu? Si 6 muaj me thonë, qatë shpejt që shkun, edhe të e po për vështërsive që kemi pas, sidomos 2 edicionet e para, e di që ka hek shpirti jam, po prapë në atë kontestin që nuk kemi dërzu në asë një moment, edhe kemi po një shaj gjelbër të në fund tunelit, që ajo dritë e gjelbër të ështu në shpërblytash, ku këtë vitë shënojmë edicionin e 6 edhe në muajnë e djetorë është një si muaj i vrapimit të babadimrave në mbarë botën, ku janë ma shumë se 6 shtete që vrapojnë në vendet të ndryshme, e njëra ndërta jena dhe na Kosovë, ndështa vendi vogël, po jena me zamë shumë, edhe me babadimra shumë, po edhe me zamë shumë bujarë, humanizëm edhe me rini shumë të madhe, me njërës shumë të mirë. Edicioni i ri do të mbohat javën tjetër me datën 12 vjetor. 12-12 nistene, me nisha dyshe ke pas. 12 ora. Në ora 12 në sheshe në krej shtetit. A i një bugati, a i një drejt fundit, realizimit atyre, që ka duhet me i përbohat kjo maraton? Po, është mirë ndështa nëse e këqyre edicionin e parë, se sa kina qëndru në shesh një muje gjysë, edhe tash qëndrojmë ndështa vetën 12 ditë, është që kina mësu shumë për edicionin parë, se s'ki nevojnë ndështa nevojnë me nejtë një muje gjysë e mu mërdhi e sene, kështu që pjesën organizative e kemi mësu kejtë se qka që shkën. Këtë dvit të e po që vitin e kalumë nuk arritëm të bëjmë maratonën përshka këtë ishim mbyllën përshka këtë pandemisë, po na prapë e bënëm një mesaj nëse ju kujtohet me 50 persona në distancë si oni me tjetërin, ku e përqumë një mesaj që me dhonë dashni sa ma shumë, ma pak urejtje, distancë edhe vakcinimit të jetë sa ma i madhë, ku me shpresën që t'i ikim kësoj pandemisë edhe si pas gjitha gjasave na qëndojmë shumë mirë. Edhe ka rezultu që babadim në atë matë vaksinu jam Kosovë. Je që për momentin që ashtu pëdel. Edhe dhe tëtë këtë vitë mahët edicioni 6, kemi lejë nga Komuna e Prishtinës, kemi mbështetje nga Komuna e Prishtinës, Ministria Kulturës, Rinisë dhe Sportit, që jemi shumë fanberusë dhe janë dikon një 27 biznese, përveç tyre janë edhe babadimra që kanë me kontribu, ku vjetë na ndimum 350 familje, edhe dhe tëtë na me 50 vete majtëm. Ndërso, par vjetë, na i ndimum 700 familje, e kena njëzë vetëm me 60 familje. Kështë që, ndërsta... është rritë, është një rritje e jashtëzakonshme, edhe pse, ndërsta, kom qenë skeptik, a bote na, zbote na, hajtë po provej edhe qëndrojnë në rajon mas mirëti me një organizim t'ilë. Cufa, edicioni 6, po kjo edicion po vjen pak ma ndryshe, pasi që pjesmarja është rekord. Edhe kjo është, këtë kemi kuptu, po pa tjetër është shumë emocionale, e kemi kuptu pasi që shumë teshat babadimnit i njëmë donacion, apo nga të regonë që është e veçanta këti edicioni edhe kur kime ndu me përmbyllë mënyrën më të mirë këtë fushat, këtë kampanjë, si do që da quajmë, të vrapo babadimit. Pa tjetër, fushata e babadimit ose vrapo babadimit fillën në muajnë dhjetorë, gjysën e muajtë nëntorë edhe mbarën në fund vetë. Do tëtë këtë edhe njëre pytjen se pak... E i bonat shumë pytjen e njëre veçanta e këtë edicionit. Po, e donacionit, kërkën dje se ndështë edhe pak i ngarkum, se shumë i angazhum me këtë maratonën, po me shumë dashni të e bo. Është që ne kemi marrë leje nga DK-ja, nga Drejtoria e Arsimit të Shkollave Fillore të Prishtinës, ku kemi pas hapsirë të dhojmë donacion për 4 shkolla fillore, që ndështë aspiceki, cëla shkolla janë, po janë klasë të 5-ta, e që numëri i tërë në total janë të regjistrum për momentin, janë 739 babadimra veç kanë me qenë prezent. Dhe tëtë edhe një 100 e diçka janë bërë në shqitje në këfor, se dhe shqitje ashtu bërë në këfor në bazën kamp,
nalë në Dragodan. Na dhe që dy vite bëjmë në Bonstil, po për shkak të pandemis, ju ndru diçka politikat në brenda, ndërso tek fori ka më bu prap. Do thot, këtë vit pritët prezenca e diko 1.000-1.200 babadimrave, edhe kom një premtim nga shokës edhe kryetari i ri tashmë, që ka thonë që do t'jetë prezent në maraton, edhe jëmë shumë krenar, sepse nëse merë pjesë, është për e rëtë parë që merë pjesë një kryetar në Vrapo Babadimër, unë e kom pas qef edhe kryetari para prak që ka qenë, po nuk ka pas ko. Si do që t'jetë, prap jemi krenar që po arim të ndimojmë shumë familje, edhe me gjithë... Vrapo Babadimën ka aktor, ka këngtar, ka qytetar tjesh, gastronom, krejti bashkëpunës ka i gare. Tashmë ka po shumë beqe, një parfum më është e pa ndashme edhe për ta, me na ikë djetori pa qimë pjesë. Po, ka shumë shok, edhe qam lënë të cekët që nga kjo kampanjë nuk do të me vrapu pa tjetër, hajde i veshën si Babadimër, rrugë do t'jenë blokume edhe me hekra. Ma shumë fan, po, sepse nëse s'mon, është edhe një thonjë, nëse s'mon me vrapu ti mundësh me jetë, ose nëse s'mon me jetë, s'mon me najtë, me fini kafe, po i veshën si Babadimër. Dhe tëtë, kanë me qenë të mbylluna rrugët me hekra, do me thonë mrena aty në hekrave, do t'jenë vetëm Babadimëra që jenë veshën me t'koqë. Edhe medaljet kanë mi marë vetëm ata që të cilët e kanë numri në maratonës edhe e kanë veshën e Babadimërit. Qka është e veçanta, ndështa disopit veçantave këtë edicion, është që na këna me majtë programin muzikor në binën e komunës Prishtinës të verën Dimër, aty do të fillon mbledhja e Babadimrave, do të thonë... Që mu disponua ata, do të thonë... Aty është muzika, aty, do të thonë, muzika startën... Po, muzika startën në orën 10 mëngjezit, ndërsa programi muzikor, programi i valeve, e i surprizave ndryshme, fillon në orën 11, që na menojmë... I kemi bo ftesë dhe presidencës, ajo ka thonë që na kena me ardhë, vetëm nëse si jemi mbrenda Kosovës. Dhe tëtë, na i kemi ftu ketë institucionet që ti bashkon kësoj kauze, sepse nëse është kauza të vrapor si Babadimër, s'ka ledhje aje i madhë, ose i vogël, veshë si Babadimër, sepse ti ke muni kesh nëse ti nuk e i veshën si Babadimër. Kështu që i ftoj... Krejt, adin t'i bashkohen kauzës, është një kauzë vërtet humane, për fmi është një kostum 5 euro dhe për tritën është 10 euro. Tjetër, qëtëllë sa... Edhe këtë vetë, me të ardhurat nga maratona, do të ndimojnë familjet në nevoj. Qysh përbohët për zgjedhja e familjeve, sepse e di që jeni shumë transparent, gjdoherë masi që ti dorëzoni ndihmat që i dorëzoni, i publikojnë edhe fotografit edhe videot e ndryshme. Këtë vetë, 5 vitë kina bashkunu me Mirqenje Sociale, këtë vitë do të bashkunoj me Kryqin e Kuqë të Kosovës, sepse ndështa që 5 vite na imbojmë familjet e njejta. Edhe po kemi dëshirë që të... Ka shumë familje shumë që ka nevoj për me indimu, dhe tëtë na e kina bo një marveshje me Kryqin e Kuqë që ata kanë me bo për zgjedhën e familjeve, ata që i kanë të përcaktume, edhe dhe tëtë ata kanë me napru neve dhe disa vëndetarë në... Në organizimin e shpërndarjes, ndimave, organizimit të maratonës, shpërndarjes të medaljeve. Jeni rita, shabëshe, po kohen në të vëndë të vëndë të vëndë. Edhe jena vo për një familje shumë e madhe dhe kujna tja përmen, adin vrapo Babadimër, u po, adin me njëherë, tash ka fillu edhe mu kriju si... Ka pas kërkesë prej, se jo dhe prej Tiranës, që me bukë të organizim adatje. Unë jam në bisedime me një shoqe, tash për foli për e rëtë parë në televizion të jo, jam me bisedime me një shoqe në Tiran, mendojmë që vitin ashëm ta organizojmë Vrapo Babadimër edhe në Tiran. Përveç Prishtinës, ta ketë Babadimër, Vrapo Babadimër të jetë edhe në qytetin e Tiranës. Jo, rastështojmë Prishtina, dikton bioritëm. Edhe është për njëme që festat e fund vitit, atë dashninat, bukurin e qytetit, jebë Babadimër. Na vetë këna qenë fëmije dhe kërë e këna pa një Babadimër, se kërë në kalonë dikosh një dhëratë, me njerë këna lipë kush është qaj Babadimër, faktikisht Babadimër ka qenë baba ose nana ose... Jemi se cili prej nashë. Po, dikush për njerë. Organizimi e fatmirësisht ka po që me u prezentu Kosova një farforme edhe në mediat e huaja, ka pas
Po jep jeshi kjo qytetit, edhe për atë është një ngjarje veçantë që tash më janë familiarizu edhe qytetarët e din saksisht për çka bëhet fjalë kur është në pyetje vrapo Papadimër. Tash me thonë të drejtën, kurdo që shkoj, kur jam koha e Papadimrave, 90% e bizneseve që bashkëpunoj me ta, ma kanë bërë mësëm pyet më për këtë kauzë. Ekipër kërën të vazhdushme. Edhe në institucione, dhe më thonë, kur kemi kontakte, kur edin kauzën, vetë një arsuj është që, për shambull, vitin e kalumë, që pëndut në përmen është, dojnë në Euronews, në koment që e mesajin që ne e dërgumë, edhe që a ke emocionuse, se ka qenë, se ta shumë për tërqetna, ka qenë një gru me asit ku vizume, edhe ja ku më do një zemër të kuqe, edhe ja ku më dhonë do balona me helium, edhe atë zemër e ka që. Edhe mesajë ka qenë, jep dashni ma shumë e ma pakuretje. Edhe këtë mesaj e dohë edhe qëtash. Dështë ta me lëtë në sy pak. Falë. Është shumë e rëndësishme që kauza si këto me shku vazhdimisht në veshin ku duhet të qytetarët dhe na të përgëzojmë që ti nuk nalësh. E dim që, e tha, edicioni i parë dhe i dytë ka qenë i pështirë, se ka qenë pështirë me prezentu të njerës që nuk e ka njofë dhe me fitu besimin e tyre. Tash është kretë e tjeshtë, kështu që gjithë e din qka është kjo organizim edhe është shumë e rëndësishme që e din për qka po ndihmojnë. Kështu që bravo ty, mos ndalë. Shkollën ku jëmë rritë vetë në Fajkonis, ta shpeboj publike njënën për shkollave, dhe më kam pritë shumë mirë në zonësat, që fa nostalgjie, mirë dita, kur i tash të dimre, o, Babadimri, e tash imaginoje kur kanë me qenë nimi Babadimra, do më thonë Prishtina nuk ka pas në histori asë njëra ma shumë Babadimra se me 12 vjetorë që kanë nëha. Cufti e pa komplekse. Gjana që bërë me dashni. Qipë me 12 vjetorë deri në fund, veç me këtë kapinë shumë. Veç me kapinë, po, Cuk, Gjana që bënë me dashni gjithmonë edhe sa do të vogla që jëmë, bojmë bujtë madhe, t'je kënisë me bojtë diçka të vogël, po që tash po bojtë shumë madhe dhe nga ka marrë krejtë dhe me veti. Aja që po më qefë me ditë është për ata që nuk kam pasë më si në kondë dhe vegjel, tash kam fillu me kuptu që ka është fushata vrapa Babadimën, ku një shtegu, kur do t'je data, që kanë me përjetu gjatë asaj dite. Kjo ka shumë rëndësi. Tregona që ta shti, bojmë me dhe sa Babadimër atri. Po, pa tjetër, falmjerës shumë spari, falmjerës shumë. Kështu, e para, qka mujmi informu bizneset, ose kompanit të ndryshme, qësh mujnë me bo kontributin, mujnë për shambull nëse dënë një kompanimi blenë 20 kostume, së 10 kostume. Për punëtorët vetë për shambull. Për punëtorët e vetë, letë e qëtë stafin e vetë, po edhe nëse nuk dënë vetë me vrapu, mundës mja dhënë donacion Down syndromit, handikosit, shoqërive të ndryshme, edhe në ashtu kështu kemi mja dhënë. Abdin si organizatë, se gjdo vjetë ja odojmë edhe ata për gjdo vjetë edhe dhe më thonë e shëshrit e tjera, dhe më thonë pa dalim feje, race ose diqka, dhe më thonë ka gjithë përfshirje në këtë aktivitet. Maratona do tjetë me 12 vjetorë e djelë, në ora 12 startën vrapi. Ndërso, muzika fillën në orën 10, më njëzit do më thonë mja oprish vesht, mja oprish gjumin, ata që ka ndonë qëtunën, mja oprish gjumin ma herët, në orën 11 fillën programi, valzimet, muzika që i kemi në plan, ka me pas shfaqje baleti, kër ka me pas për fëmi, do më thonë ka të mëdhajet vegje që kanë me marë pjesë, i sugjeroj që nuk ka nevoj më gutë, nuk ka nevoj me shti njën i tjetën, edhe pëse qaj është... Papadimra të gutë me abdhuratë, edhe shtirë, edhe të zonë në finishtë. Kështu që na jemi në kontakt edhe me policinë e Kosovës, me FSK-n, ndoshta edhe ata jënë, ndoshta rreth 200 vjetë do të marim pjesë në këtë maraton. Kështu që pritët për një me një numër i konsideru shumë fajnjërës. Shtegu ku përfundon, cu? Shtegu... Të dija në ardha jo. Po, unë e po thëmë që po. E, po, për pak harova. Jënë e maraklit e biciklave që kanë me marë pjesë i Babadimra. I njof, i kumë pasë historinë e ta. Kjo është e reja edhe, që për pak e shtë haru. Dëmë thonë është e reja që maraklit e biciklave kanë me konë të fundit. Ata fillimisht ma herë dalin e shëtisin qitetin. A më ju në me arë me kaprolli fundit. Lirësht, me qkadu, hajde me kaprolli. Dhe thëtë, ka me pas edhe me bicikl, njerës të vinë, e veshin edhe qenin. Nuk ka hesh, hajde në qfar dush forme. Vesh bëne një atmosfer të mirë, përfundimi për fëmi është të katedralja,
edhe me prind kushdo në shoqërim, për të rriturit është deri te flamuri më. Deri te flamuri. Ndërsa prind të cilët kanë qenë mi shoqëru fëmijë, i shkon mirë që ata të blejnë kostum për arsye që mos ja prishim imazhin babadimrave. Me u duk gjithë për ndryshe, si babadimra. Përndryshe është një energji e mirë shumë. Një atmosferë shumë e mirë, falë ministrisë, komunës edhe bizneseve që... Nasi emision në nëzamë, me njerë pasit përfundoj, tashtë nuk dhe e bojmë, do donojmë, erdhëm nuk erdhëm nëse jemi me punë, me rasishme në obligimin tonë e krymë, faleminderit shumë. Kjo karanci. Edhe tjetër ndoshta që mu i mi thonë vetës, është viti më i mirë i karierës tamë, njëtën tamë. Pafshim gjithmonë kështu të lumtur e entuziast. I duaj faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Edhe ndaj të menive detohet edicionin 3, të urojmë shumë suksese me edicionin e ardhshëm edhe shpresojmë që vitin tjetër të takohemi me fol edhe për Tiranë. Me kënaqësinë më të madhe, unë e shfrytëzoj rasti normal edhe policinë e Kosovës me falënderu, ndihmën e shpejtë, mos ju mos bësh kërkuina. Kejt babadimrave, kejt bashkëpunëtorëve dhe kejt ata që kanë bërë të mundshme këtë iniciativë, unë me 500% vullnet e punoj këtë kauz edhe për mos harroni me datën 12 në ora 10 takohemi te teatri kombëtar, nisemi nga aty, kështu që ju faleminderit shumë. Hajde pieni çokoladë zeh. Hajde ne kënaqemi. Një çaj. Faleminderit juve shumë, shumë dashni për juve edhe faleminderit shumë edhe njëherë. Shumë faleminderit. Shëndet. Do të jemi bashkë sërish vetëm pas pak me mysafirin e fundit për sonte. Let me fall, break my heart. Let me fall, break my heart. Got so many words I gotta keep behind these bars. You said it was real, we made of steel. Nothing could tear us down. You said I was the one, but baby, you're gone. This feels so wrong, 'cause I never thought you let me fall. Cut my wings and made me crawl. I never thought you'd break my heart. Never thought you'd let me fall. Cut my wings and made me crawl. I never thought you'd break my heart. Never thought you'd let me fall. Break my heart. Let me fall. Break my heart. Got so many ways to tell you the truth, but all you hear is lies. I had to write 1,000 lines, but I ran out of time. You said I was the one. Baby, you're gone. This feels so wrong, 'cause I never thought you let me fall. Cut my wings and made me crawl. I never thought you'd break my heart. Never thought you'd let me fall. Cut my wings and made me crawl. I never thought you'd break my heart. Never thought you'd let me fall. Break my heart. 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 Art Lokaj, zonja dhe zotrinj. Art Ignaci me të pasin emisionin zarmi, se na jetë. Mirë se na jetë. Ignaci, edhe ma shumë me ndëgju këtë verzion të The Fall, është konga ma re e jotja, në verzionin me piano, kështu a ke provu edhe ma herë? E kom provu nja 2 janë shpe, me gitarë, se që të dytë jem kom pak smut, kom pas një varftofja, këtë edhe bëllë u tuta sot që s'ka me dal mirë, po mirë, rrezikum sa, edhe me fytë edhe me piano, po u knosa. Qështë pëlqin kongët e tua ma shumë, kur i bën me piano, kur i bën me gitarë, ku është ma shumë qefi yëtë në muzikë? Zakë njështë kërë i bëjë me band, kërë ka dhe të pana, bas gitare, sene.
edhe kur ka publik. Si po na mungon shumë kohë të punës, edhe kur ka publik. Masaj s'ka lidhja me gitarë. Na me mundësi tona këtu edhe me pjesëtar tjetë e emisionin Zoa, kështu, kena nduar të rëkit. Mjaftor në shta sa për fillim. Sa për nxemi, sa për me vezë. Sa për me vezë. Artif, the fall, qysh me e thonë? The fall. The fall. Kanga The Fall u lansu para një javë, po besoj ka pak ditë dhe apo na tregon më shumë për ku realizu kjo kanë, ku inqizu, edhe që amna përshtypje është videoklipi, një videoklip old school, nëse mund me thonë. Po, jena mundu mi bërë sa ma të lejt, ave. Ma të lejt. Kanga është shkru para një 2 vjetë, ndërkohë që më konë të punu me një projekt tjetër të studio e pent, prej natit një tjetër. Ok, të K-Master. Po, bashkë me K-Master. Edhe jena konë të inqizu komplet sa në tjera, kena bu pak si ide, nga ka pëlqy shumë. E si vjetë dikur ma bo një master e në tirin telefon të ardhë, hajde mu, tha që të qatë Konga, se një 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 një. Se Konga si audio është krymë fakt si një vjetë, po përshka klipit, përshka situatës, shtyje, shtyje, shtyje. Kështu që ma në fund jë mëzu që ka dalë, për ndryshe edhe disa demo tjera i kom të një zume nga studio. Edhe në ashtë albumi del në janar dikur, në fund janar. Kështu që kjo Konga veç i para aprin albumit dytë. Albumin e dytë kështu e ke pas në shtasionim për me bo, apo kjo koha pandemis ta kam lidh paka shumë krejt punën, qka ke punu në ndërko edhe pse mos me im lidh edhe me i bo bashkë në një album tjetër? Po në fakt, vitin e partë pandemis, jena kun kejtë si në pritje, po. Edhe të i lonë kejtë punë, kështu që qaj një vjetë ka shku dam. Se është viti i albumeve? Po, e ta është si vjetë jena të mënu me shqytëzu, se të shohim që si javlen prej të kur të bëhë ma mirë, kështu që ma mirë po punojnë në studio, sa nuk kena të pas performanca, festivalje, koncerte, live. Po, me ndaj që ka lujtë këgja rëllë, që kjo pauzë. Ka lujtë rëllë që nga me najtë, ma shumë shelë, me shkru ma shumë, me bu materiali. Tekstet gjitha ti shkru në vetë, për shkru në anglesht, kresesht. Se shprej ndinjat e tua, nëse ka në tekstet e tua diçka që është personale jo, tja po pësoj natyresht du të me pas diçka, po. Ka pak ka njerë, po. Pse në anglesht? A e ki ma letë, më shprej në anglesht? Kam shumë ma letë, edhe prej kërë performaj live për fmi, shumicën e kongve që i bëja në anglesht, këtë inspirim jam që e ku marrë në muzikë, kërësisht i bazumë në Amerikë edhe në Britanitë madhe. Edhe bendi që bëjë muzikë, ma shumë nga pëllqen me bu qatë lajqë funk, pop, soul music, që është kërës është anglesht. Po, kom janë njësë me bu nga i bashkëpunim, gjithë syrë se Kejtjen të më thomë se s'për bëmë. Bilen 2-3 kongë që bëni, le, për qef tonin, bëna qefin nire. Kështu që du mi bu nga i bashkëpunim, edhe jom të këshu mi bu nga i bashkëpunim, kështu që së shpejti me album ti delel një kongë veç që ka mu konshep, garant. Oharë bre tha, klipi i The Fall ke një klip fantastik, po a ka diçka që është e jotja në tekst, është dedikim? Paj, kështu kërë ngon kongën, edhe kërë u bu kongë është bajagi si kongë e dashnis, për dikën që t'len në lësë, kërëse pra ti. Po mas në i vjetë jenë lidhë shumë sajnë me kongë, vjetë se cili për neve, si do mos na që nga morë me artë në muzikë, e kena posë që atë romje, edhe shumica për neve jena një që jena shumë vetë, s'kena dalë, s'kena bu muzikë, s'kena marrë mu komplimente, sajnë, nga u ka dohë që s'kena të bu kërgjo. Që mu kërëku më bu klipin tash, mu ka lidhë halama shumë me komplet një vetë që u konë për neve, u konë bajagi të pushtë. Edhe nuk kumet mu si, po, nuk kumet mu vetë si kongë e dashnis, e ka te i kalu pak qatë. Super. Album apo EP? Cilën e ke vendosë, zakonisht, albumi kryesisht ka dikon rrët dëndët kangë, presupozohet, po kove të fundit përbojnë edhe EP, ka 5 kangë, të qesin 5 projekte të shpejta, të mira, që që ki vendosti edhe, sa kanë kam i bo albumi, a kanë me konkret me videoklipe, kam e pas bashkëpunëtorë në cilën studio, tash përmbledhe dhe tregona ma shumë detaje, edhe që shkime nu me lansu albumin. Zdi, në njëm pak ma old school vetë, ma shumë për qenë albumet se EP-at, edhe që ato kongë që janë në studio bashkë me K-Master që i kena bo, ato dhe që kanë më përfundu janë diko një 6 me gjithë The Fall, e në ashtë 3-4 tjera, diçka ku me bu vetë, diçka në ashtë bashkëpunoj me nëjë producent ose dikën që shkru në kongë, që me pas ma shumë gjyra. Se ma si parën e ku më bu këtë vetë, ta është t'i përdu pak me ndru. Me kongë kështë pas shef me bashkëpunoj? Cilë është artistja që realisht kështë pas shef me pas pjesë të albumit, edhe a ki me ndu, a ki bot hapin e para, a ki thirë, dikën të regona pak? Për artist, Alias kom vendos, një për producentave që ka shumë gjasa që përnej me ta, shok jam i ngusht, Fatjan Miftare, që bëjmë muzikë bashkë
ka shumë vjet, edhe punojna bashk, kështu që shumë shpesh kena lujt live për minimi herë, a kur rast në sen se kena incizu, kështu që ki ka orë vokë të tash me shfitzu edhe qato ngjyra, qato idejat Fationit për në album. Edhe ta shumë, qysh pashkanë. Muzika komerciale pa ka shumë nga ka mbërty pëthuj se gjithë dhe fatkecish nështëta krejt po mgoj mas që asoj muzike. So ashtë pështirë për ty si një rock artist nështëta me rujt, me fanatizëm, muzikën të ande edhe me prezentu vazhdimisht veç ato edhe mës me bo kompromis, të regove dëritasht nuk e bo kompromis, as në albumet e tua me muzikën që e dënë mua asar një farforme. Se di, se cili e ka atë rrugën e vetë, pëse e bënë, dikush e bënë për më bo ma i famshën, dikush e bënë për më bo ma shumë pare, dikush e bënë veç më shprej, për mu gjithë u ku normë, muzika ku normë e jam janë më shprej, qa du me bua dhe qysh nina dhe kush jam, kështu që përsa ku e kom aftësin edhe mundësin më shprej, veç ku më shprej, nuk me nej për keq asë një matematik tjetër, edhe... Pse përmenon që pëndohë nështëta kjo farë fryma e re, nështëta dhe rock grupet, nuk është që popunohen shumë, nuk i kemi shumë aktiv, apo një farë fone nështëta dhe i ndërzu? Muzika është tonë kënë të shku më bu si lej produkti mu, nuk është qaqë shumë si diqka që është veç qef, ose veç diqka shpirtnore që të mush. Ta është bu produkt, është bu si me pas një mal, si me shqit diqka, si me shqit që apo di cigare, se birra. Edhe normal që sa ma shumë që shetë, që aqë ma mirë është, e ta qashtu të është të logarit në shumicën e rejtheve, në shumicën e studiove, në shumicën e labels, është thjesht produkt, edhe shumë ma shumë investuat një artist, qysh është ai, sa ma kontravers, qysh veshët, që a bënë, se sa në fakt realisht qysh kënën, që sa një kryesor, ma shumë është marketing, njës ma shumë intereson për jetën e një artistit, se sa për vej për në vetë, ma shumë intereson kupin kafe me kënë rrenë, ku shpe support, e që ajo është pak mrapsht, po s'ka lidhe. Arti, po këta jem pak në ko. Muzikat e ti është qysh nga babgjyshi, më pas baba, Flamuri, e Flamur Ljoka, një nga kitaristët, basistët më të mirë që kemi, a i vazhdojnë sot me qenë, më thëmë, vazhdojnë me ekzekutu, me ljujtë në kitarë, apo në atërgënë, sa ka ndikute ti kjo trungu familjarë, që ti më marrë me artë dhe a është maj letë për ty, apo të njëjtë në koma e fështirë? Njëjtë që është ashtë edhe ma erët, që familja ka ndiku shumë edhe më kanë inspiru të në kohën, se do më zgjyshe, po kohën inspirimi janë maj madhë gjithmonë. Edhe në ashtë që e lidhe me familje dhe që shikon po ata të punu, nuk më lenë asë mu me dalë pej... Pej binarve. Po, prej qasaj. Dhe më thonë, si artist edhe si njeri, kom shumë përgjithsi, se si jam veqëne, kom edhe njerëz më pa meje, trashëgimi që duhet mja omajt nivelin artistik të ke funet, mas i veq mëj. Edhe zgudzaj fort me livrit, mojnë bajegi stabil edhe mjopin inspirim me vazhdu. A e konsultan Flamurin babën shpesh kur qëtë projekte? A dhe atë kritikon ose atë thot me bodi që ka ma ndryshe, sa konsultohesh me të? Folim bajegi shpesh, edhe mas shumë të më kritikon aj. Okej. Edhe aj e ka qëtë pjesën pëse po bënë muzikë anglisht të rënë këtu. Kështu që papen të punë të fundit mirë, edhe konga fundit për që diju ka dukë bëjegje mirë, jë më gëzuk që i ka për që ka ti. Konga, reali është fantastike. Edhe normal që për veç shkaku i pandemis, që jena nalë pak, se për ndryshe besoj që ishim kënë të dalë në për festivalin e për koncerte, edhe ndryshe e merë atë rezultatin e punës tonë, kërë ki shumë njerëz për para dhe knasin me qatë muzikë. Kështu të me internet është pak ma fështirë, vishë shenë numrat të në kohë. Absolutisht, numrat për i bojnë që shpëtojnë. Për i performon kënë këtë uja live, edhe ki njerëz që të respektojnë dhe dojnë, është shumë më ndryshe, e për që ato në ha marrë molli shumë për koncertë. E përmend dhe pak më herët labelat. So e shenë do shta si rrugë ma të letë për me funksionu në muzikë, a ke po asë mundësi me pas në shta ofertë për me qenë pjesë në do një labeli, apo nuk është që e shenë vetën në këtë industrinë me pas. Nuk e di edhe nuk është nduke që ka shumë labelat e na që e përkrojnë muzikën rock, ose promovojnë artista, rock artista. Kom pas bashkëpunime me labela plat, për me nëjë kom shkru kongë për njerët tjerë, kom inqizu gitarë ose instrumente tjera, pos nuk s'kom në nëshkru, asë nuk jom njëra hatë me asë një label, se nuk ka shumë treg të madhë këtu, që me hime një label edhe i sigurën kejtë, edhe dush me nalu kejtë aktivitetet tjera që i bënë, shëri label, për shumë nuk më shërbu kërë gjë tjetër, a unë e marë pare tjetër ka ishti muzikë tëme, më bëjnë që këtë qarkullimi, me bu muzikë në për neja, me bashkëpunu me tjertë,
jam interesu me gjetë diku një agent jashtë I cili merret vetëm me bookings. Okay. Më thon ai I gjen koncertat, e marr përqindjen, edhe unë shkoj dal performoj diku jashtë Kosovës. Çaj shkon ideale. Momentalisht këtu I bën vet, është punë e lodhshme ta marrni far kështu lloj energjie, ndoshta edhe para ngrohjeve që ti I bën me me I siguru një farë forme, me I arrit marveshjet me lokalet ku të këndon? Gjysa ditë zakonisht më shkon të folë për si sa në vesë më bënë telefoni, ma kalzojnë datën, ja bëjt për tashën e ta thire këta është I lirë kë, ma se vetë thire ty, ma se hajtë se ta konfirmaj, edhe po bagi kotë merë, tash nëse ma gjuni shok jam, bateristi, më ka thonë, jep një numërin tamë, ta tarë se je ljohë më bëllë, fa nëse atë nërëmis me muzikë. Ani shumë, zakonisht këndon me bandin kur je në përmbrojmja, apo je edhe vetë? Zakonisht jena me band, minimum jena 3 veta, ka njëherë jena 10. Wow. Në Sunny Hill kër kena përfërmu jena 90 veta, edhe u konë shumë knaci. Pyetja që kështë të abo është më shumë të emocionojnë festivalet, koncertet të mdha, në qytet që bojnë në përsheshe, të regojnë a kushtë të epë emocionin matë madhë, edhe cili është grupi që si I vogël t'ka inspiru. Mua Iron Maiden I kohë e përgjurë. Po, ma përmene. Po, se të këmë pasë si... Masë shumë të më bëqenë festivalet, jo festivalet e tipit që mohën në televizion, që janë kompetitive, që mohën, që merën qmime, po festivalet që mohën kështët... Festivalet rokot tëse... Po, festivalet edhe qoftë elektronike edhe qka da, se të bjanë me taku njerëz shumë, edhe bjanë me taku njerëz që janë edhe të profesionit tënë, edhe njerëz që s'kanë lidhë me profesion tënë, edhe zakonisht mohën njerëz Prishtinës, në qytetet tjera, kështu që është shumë kanë si më uthtu edhe mi bëhë kej qatë. Kej qaj e ditë e festivalit, për mu është shumë e mirë, se dush me shku, mi mblidhë kavlat, me bëhë soundcheck, me ngërbëk, me bëhë klan, është shumë lezat. Grupi, inspirimi? Grupi, e për meni shpesh, kër I kompozë viko një 5 jetë, e mojnë men kër për jertë pare këm një Welcome to the Jungle, të Guns N' Roses, e këm një intron, edhe si e këm një, veç këm thonë që të dëmi bëne, që të këtë dëmi bëne, se dipsa, se kej qaj energji që ma ka jopë qaj o kong edhe qaj band kërë më këm fmi, gjithë e kompozë, unë e këmë më bëjë që të po gjithësysh. Shqip, kemi pasër e grupe e rock Shqip që tjerë zakonë shme gjurëmat? Grupe e rock Shqip pej masë shumë të që më kam pëllqyë dhe më kanë inspirë janë Teleksat. Edhe para 10 vjetë e këmë pasë knatësi, më kanë thirë, kërë e kam pasë 30 vjetore, më kanë thirë me performu bashkë me ta. Ma shumë se 10 koncerte, edhe ajo për mu këmë wow. Se vishë jëmë ta kura sështë me kanë këtojnë e Teleksave, sa atë Jakupën. Edhe tha, mas 2 muje kena koncert reunion, apo vjen mira gitarës, what? Edhe që kjo kënë, edhe diska pej sene me matë mira që muzika më ka ofru me njësë. E të rëkove, kanë këtua Shqip dhe rritash s'ke pas, po besojnë në repertuarin tënë dhe në përnaja që ti këndonë, nuk mund është me dojnë për e këndu në shtë anaj kanë Shqip. I bojna Shqip. Cilën e këndonë kështu ma me Shqip? Spodive, mas Neda Tarifa nështaj. Bënë qenë shumë edhe zdi, edhe nështap se se knuën njerës shumë këto, I ka larë kongën, si t'ja njësi me knuën, vizën, we, cila ku ka kjo e vjetra. Edhe që shumë majmë në tekstet e vjetra në menë, ma shumë se këtu dreja tash. Po, ato e në ma tekste, po më doket, këto e në ma repetitive. Këto e tekste verore, si gripi, po. Shumir, Arti, qka beson që t'karakterizohen si artist, edhe ku e shaj vetën në një tardë më tafër, ndështa? A je në rrugën që ti e ke ndru në muzikë? Për momentin, edhe garant edhe ko me kalu kod, e di që ko me konë shumë në atë, se jemi rrëthun të nkon me sene që janë kreative, që kanë bëjnë me muzikë. Unë e punë edhe në teatër si kompozitor, dhe I tash jom konë pjesë një 10 shfaqeve, kom shkru muzikë. Që që një pjesë ditë të zakonisht shkojnë teatër, rima aktorë, shkruj nota, në që zëj. Natën prapë kom punë muzikë me njerës këtë ndryshe, që ka njerës asë nuk janë zhënë, jam po më bjenë me bashkëpunu, si do mos gjihime që bunë për program viti ti, duesh me lujtë gitare me 20-30 këngëtarë. Kështu që qaja që këtë diversitetit, besaj që edhe që kjo mundësi e mirë më konë konstant në kontakt me muzikën edhe me njerës e mirë me muzikë, është për parësia e me majë modë. Një performe dhe inspirimi, po besaj komplet dita jote. Kësha pas Shqip për fund me dëgjuni kangë nga Arti po në Shqip.
Në përgjete, cilën bush, është një sfidë për ty, urdhna. Jo sfidë, nuk është sfidë, po besoj se Arti. Ja, mësua anglishtën e katë për ato, sa, që urdhna. Derisa Arti, Arti të falenderojmë shumë që irdhe, që e promovove me neve këngën e re. Derisa ti bashkosh atje te studio, na po e bojmë edhe mbylljen e emisionit. Do të takojmë sërish shtunën tjetër, duke filluar nga ora 18 në Radio Televizionin e Kosovës. Ju mos hezitoni na shuani në rrjetet tona sociale, qoftë në Instagram ose në Facebook me emrin Zara TK. Gjithashtu të gjitha emisionet tona e gjeni në playlistën në Nza me emrin Nza RTK. Deri të shtunën tjetër, mirë mbeqe e na, po e dëgjojmë atë lokaj. Por para me e zjate, rrugë që shkojnë e zvinë, pas dikullar diçka kam betur e di. Prapa me e mbetën zëra që s'mari, për para shohë kokullur imazhin ti. Lotët thaji, e mos më trishtoje, anëzëll ti e drita ime, hapsit e më shiko, buzë qerca, se nuk të haroj, ëndra do ti marrë me vete, nga lartë do ti dërgoj. Lotët thaji, e mos më trishtoje, anëzëll drita ime, më shiko, buzë qerca, se nuk të haroj, ëndra që nga lartë ti dërgoj. Për para me e zjate, rrugë që shkojnë e zvi, pas dikullar diçka kam betur e di. Prapa me e mbetën zëra që s'mari, për para shumë këkullur imazhin ti. Lotët thaji, e mos më trishtoje, anëzëll ti e drita ime, hapsit e më shiko, buzë qerca, se nuk të haroj, ëndra do ti marrë me vete, nga lartë do ti dërgoj. Lotët thaji, e mos më trishtoje, anëzëll drita ime, më shiko, buzë qerca, se nuk të haroj, ëndra që nga lardo ti dërgoj. La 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 ri la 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 la. Buzë qerca, se nuk të haroj, ëndra që nga lardo ti dërgoj.